kemi një këshu. Një sekundë, ere të një sekundë. Po, po, më përqenë të. Se që një janë? Jo, hanë gjyrë? Pa. Se po më vje meritoni, vetëm duhet të vishën. Po që dhe pëjmë në këtyre dhe këlltuqeve? Po mirë, unë kam gjyrin tani, sepse më falë pak, valit. Unë në tre jam në lajmë. Një në lajmë në tre? Po pa tjetë. Dhe duhet... Por jetë atë dhe këtë apëjta një gjyrin, se kam mërë këtu. Kute? Po si dhe për? Se di, se më... Për shtuar dhe i boti? E, o shpirt, marë më bonë, kam... A, do të gjyra. Po mirë, që të pëjmë presim? Do i që të presim? Po presim, po. O, Alex, ta shpra që do registrojt, më buri, për shu. Sa koti a futi, më Alex. Ta fash 100 herë. Atyri dhe ke servisi, servisi so u dhe që përshë në të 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 Ishala, nge që e kishte e emrin me shukën tënë po t'kise? Më duke se kishte e emrin të buri. Sa Alex? Pa. Sa Alex sa ta në përbut? Alex në servis, një kësho. Përpulsje e që ditëshme. Si Alex në servis? Pëse dhe e më shoh që ka një servis, përndaj. E ta një që po flasin është fiks në servis, përndaj. A lik në servis? Vërtet apo po e po e bun për të njërë të mua? Po po më vërtet, si që ishtë përndaj. Që të shumë? Me ka që rejë laka më burin, ti s'ke ke dashme? Jo, të zemë është tulla, të pa kësi ishte dhe pëse s'ma përshem shumë. Aaaa. Je taj tulla të sot, po. Me ta ka që rejë laka, do më përqim që me ka që rejë laka, se vetë kam shumë plëm, po është tulla. Po të pisë nuk kanë cia dhe buaj, ka të tjera të njërë të pak. Po mbilja, me mbilja. Se me? Po përshme të punë? Jo, bërë, ne që të kishtë e që... Po mirë që lojë, është në që me këtësh. Ama, duke të i kameramani ju? Po, po, po vjen. Je këtë të orë, a? Se si më takë më njërë? Më janë drejtër që të shëmë. A, e të në uanë. Je të lajmë të këpërë? Kjo e t'likë si, në muzikali kalama? Kalama si në mua? Jo, jo, vetë një pëshu që i qënë të rrugëve. Në dirë një ndime, ja po! Kur më së e kur? Jo, si më t'je kalama, si më t'u dashurë me në kalama. Do me thëmë. Ma e sa të mund s'ka kalama, se mund t'jeme dhe prej! Ata që kanë kalama janë shumë seksi. Njërës. Ha? Ata që kanë kalama janë shumë seksi, po tanë. E ke gabim, e ke të gabuar si ide. Po, i s'nga taroj, mund një ata që kanë kalama, një e që... Do me thënë, se tani u mund t'i vëduar në zjarë. Ma e sa një mund s'ka me një e që... Fshe u razi. Po, ku i ka servisin të? Në tiranë. Që më nga pësë di? Pare i shkante puna. Po pse po bëjt kompletësore? Kot, vi kot, kot. Ja i se kot sa të marë meriton një njërë. Okej, shkero. Po dhe kënë nga që në lani, për dhe i këtu 3 orë më burë. Po qatë në më lani, që në lani? Isha shku djetër të posto. Po djetër të rrëshë. Dhe me kikë në bani, po dhe. Po qatë kam. Më bëjnë ora 3 ju njënë, pas në ka registrojnë e vedën e në të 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 Edhe prese, kupton, për në qëpëse nuk e di se sa është të pritja, nuk shojnë për një njëri një shumë durim, dhe s'kam kohë, se sështë që është tja... Në në që të bëjmë.
janë detyruar. Kisha shumë një ure që po të thash ty atje, kisha në rëndë po, e kisha arë. Po e gjithë që se përë që se. Hama, akoma, akoma, akoma. Do të thash për në bugër se e rritë të kino studio. Po. Dhe do të kamë. Mirë, i të leksë në rëndë kamë rëndë. Por dhe është kjo? Por dhe është kjo kamera e është? Po është ime. Po është mos kam deleguar dhe i fonuar. Do në ngjerësh, po ti vazhdo merë me telefonë vë të qëtë të avë. Po qëtë bëjmë, dërë e se s'ka rëdu kamera, qëtë bëjmë? Po mirë të shimë mund me ndi kamera, ndo ta... Vazhdo... Shqetsoj i telefonë? Ke... Më fajtë këtë tipi, po të ishte të vizin. Kjo qaj, këtë si vizishti? Jo, thash me që jemi të bëjmë dhe shoqe. Po kishe servisi, në më të bukur, po që është kishe makina. Do servisi, do mbosto, në shkosh pak të shkajtë. Do mbosto. Mi që do të marrë kur i ti, në nga kisha. Për mua që jo, janë kjo studio. Jo, që më shkosh makina, edhe im shoh që kam bëllur për momentin. Po gjim, jam si e, për si e. Po ndëshë, do më jam shpak numër në këti? Të servisit? Hmm. Të servisit numërin e punës apo numërin e pronarit që është në të rasti dhe shumë. Se ka dhe numër punë aty? Po, numër punë që e mba në dikush tjere, mund të ja, po mund të ja të dhe... Po kë përgjigjet për të gjitha punët? Po e se dhe kë mërët me celular, po... Unë jam pak shumë që më kërkojnë edhe kolege që më kanë kërku nuk se atë numërin e këti domë. Ah, jam pak domë si ty. Pse film? Ishma, në fakt të kontaktës me... Kur janë filmra, klientet, nuk janë numërin e ti, dojgjë numërin e mëri përnë. Jo, u thëmë për shumë, një janë komplet e kundë, dhe thamë. E, ka që më bu, se me gjithë njësa? Jo, nga që më të si ty, nga që nuk një jemi, pra dhe thashë. Po, do me janë përsh numërin e servisit të ti, që ta që më kje? Në, dhemi po, së tonë duke të qikëshu si... Në këtë si të më bjemi, se më se një. Po, duke të pak si kësho, si ku ndoshtë të lenjë, më fajtë për fjallore, se nuk e kam shumë pasër. Po, zë mua, po më bërë shumë për shtë të vje që po insistohë një kështë. Se si po më duke, në kur të me dalë. Jo, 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 mi asë si vanë, të fjesht duke që u këtine, duke me që diqme. Një e më gjithë të alikë se dini, më së që marë të mi, se po mi bjerotu. Jo, në dhe më nuk e di fare për ka Alex po fletë ti, thjeshtë unë ka... A ja dikë si jutë, a po e ka asë në disi? E ka ndë në bosë, ko zemë. Jo. Pa. Po, në ishte, dhe mi servit ka ndë në bosë, ko? Nuk e di, vetëm një është që e dajme në Alex aty ndë në bosë, ko përndaj. O, ti te e ka me ka qurejnë, asë ka shanse, e këshu që është detaj që... Jo, është të latës, përndaj, do jam dëgjua, është të pësë është të latë. E jo, të thashe pare që është u atës një dhe ti me ka me kaqurella. A rëmë ti? Jo, thash unë e ka me kaqurella që ta gjë dhe që do dhëshë. Edhe unë thash të latë, se të latës është vërdet. Dhe ti tani po më thuj që nuk e ke me kaqurella, e ke të latë? Okej. Wow, nësë qarojnë e qikse. Me këta Aleksin të në ti ku i kalon darë ka të motër. Kot, i pyti idiote, mi që jemi këshu me sfema, shka dhe dy burë këtu, po ke një në kam si timi. Jo, na. Kjo është intime shumë! Që është situatë, jeshi dhe s'po e kap të shi, po... Tu, po të duke ti qike që ti të rrë, kë gjë, që po kam e këta? Besen, mu të bisha të këndë është një më... Okej. Jo, se shikon Juri, ku habita. Që ke Juri? Kodë? Po Juri qa është regjizor, jo? Se Kili është inë. E kap shumë, e në një kam parë dikur. Dikur. Në kore dhe vitë. Jo, ko të pyta, ha? Se më... Mora më bënë habit, ani nëse si jetu u talë me këto detajet, që që nga njësoj, në regu. Po nëse jetu u talë, që po më jetë ka stile për biset. Ja më të të bëllë... Unë të them të të rriqesh. Jo, më zemër se se nuk kam njërë fare më u talë, është punë kam sa se imaginon do. Si da mos sot i herë, dhe deri më dati 7 nuk kam fare kohë të talë më asnjë. Jam shumë e zëmpa me qejf dhe isha tali, di tjetër. Tani po mori e zemra fort, ma tregovi që ka në zora kina di të mbi. E
Kjo është buri jot? Pa. Të më bëjë që spotash. Ti aktore më të kesh dalë si fanta? Apo ju është bështet buri jot? Jo, është bështet buri jemi të më. Se unë me fanta të mi nuk i majon fotot, i majnë ata, e kuptan? Kjo është i dashurit? Ti po talër, se së mund tjetë. Mira, është kjo i dashurit dhe shave ditën? Kjo është? Ju po më kërë bërë e këshu... Jo, mi e tjo, që të shumë, mund të kam, mund të kam tu... Një qyre e kje, dashur, kjo është i dashur i ytë. E, kam e një gjutu, se shqipo mua po më dritë e nduar. Kam vetëm një pytje, kjo është i dashur i ytë? Kurse unë kam një pytje, ti po talës, është me një lojë kjo, qarë është? E i thotëm se nuk kam fare nervat, a një mësja të lutëm shumë së më shkatëron nervat. Kurse ti mua përshmo, do me thëmë se nuk e disa i kam të një rahjet e zemës. Ti po është loj, po talësh, ma thuaj se mund të... Nuk po talën fare, ti hap Google-i. Edhe? Klikor Rudina Dembace edhe dalin gjithë fotot me burin tim. Sa po këti që e lidhur me këtë një motër? Kjo nuk mund tjetë e vështet, do me thëmë. E i gjithë si, shiko unë edhe... Kjo është një loj që po më ndoni juve, mund tjetë në një gjithë. Dhe që ne nuk njihemi fare. Po si më që në po... Jo, nuk kam parë dyse herë ma se të këto. Po unë në kohë një lirë mund edhe dhe të të qërë ty edhe kur s'ka bo ty. Ti mua? Pa. Më thuaj... Për? Sa po këti me këtë tipin si përveç këti, unë të qërë të dhe ti. Shë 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 Qa është kjo? Sa po këti me të... O, kello, suj qika anës që po zbres tani, t'lutem. Të lutem se po për të meritoni. Dakor, dakor. Qetësoni, mos boni budolli që këtu të shi se s'ka dhe të. Jo, jo, ti mos ik njerë këtu dhe mësjarë o mua, qa është kjo gjëja? Se unë po të dritem, unë nuk kam unë në... Sa po këti me të tipin? Sa po këti me të tipin? Po sa ko kemi, motër, sa ko ke? Shtja të lëgari, sa ko kam, unë i tim thua, ja është lëgjë. Dërështë të ndje e me këtë tipin. Po kush është ai tipi me, është vërtet buri jo dhe i? Bo ti unë po të them shqipë për se? Shumë, shumë, kjo që është jetike, do më thënë, të jetë lojë kjo unë s'ku a falë askuj këtu, nga i mati një vërë, nga i që është atje larë. O ti motër, a pa më të një gjojë Qe? Wow! Ti me këtë tipi, sa po ke? Nuk është farë një ndër. Sa po ke me këtë tipin ti? Kam mjaftu shumë sa për të mos besuar këtë që po thoti. Seriozisht, ku jeton ti o motër? Sa unë edhe sa dojla në emision në të? Ku jeton? Ku a ha? Unë... Nuk kam pikohë të shoh televizor, se jam këtu të kajse gjithë ditën, do me thëmë. Ti pas ke den televizor, së qa e dhënë është kjo... Ti me këtë ke një loj bardhërje që ke ja ke prezentu dikuj ti të njëri? Njërës të ti... Kur? Kur? Nuk jam e fejuar u me të tipe. Po, sa ko ka që ja ke prezentu njërës të tu? Muaj të thërë. Au, kjo së mund tjetë e vërtet, më thoni që është loj, e? Jo, më të keqen nuk... E, më thuaj që së shërëpe. Në dy qo pak. Se në sa është ora, se unë s'kam së das lajme, nëse kjo nuk është lojë, sa është ora, në shikon një ora. Dhe është. A ka mund si të më flasë është pak në më? Jo, unë jam gjëndje të flasë tani, dhe po presë që ti thua që... Unë uroj që ti në njerë të jetës tënë të t'jesh gjëndje me folë, sepse dhe ka njësë që të folë që të bo porë. Një gjë mu dhe në fundë, edhe pasaj shko, martohu. Më shqipë në syrë. Nuk të shodë në syrë se jam në gjëndje, unë po presë që ju të gjithë sot më thoni që po t'a dhe më O, s***e, rapte, shë geja njerë më t'a dhe me ty, sa po ke me të tipin, po të temë që mos t'agravoj situatën Rudir, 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 Rudir